Demokracia e re e Kiriakos Mitsotakis ruan pushtetin në Greqi, por nuk arrin të siguroj shumicën e nevojshme për të drejtuar e vetë me qeverin. Partia Qendrës së Djathtë do litfitoj me Kryeministri Mitsotakis duke te kaluar pritshmërit me gati 41% votave, një rezultat që vetë Kryeministri 55 vjeçare quajti një tërmet politik. Rivalit i politik, kandidati i opozitës së Siriza në këtë zgjedhje ish Kryeministri Alexis Tsipras, posoj atë që është konsideruar disfata më e madhe këtyre parlamentareve, duke siguruar vetëm 20% votave, dhe pse në sondazhe Siriza rezultonte me gati 30%, kok më kok me Demokracinë e Re. Në çdo betejë ka fitues por edhe humbës pranë Tsipras pas shpalljes rezultateve, ndërsa fituesi më i madh konsiderohet PASOK, partia e madhe që arriti të siguroj përtej pritshmërive 11.5% votave. Gjithsesi Mitsotakis nuk arriti të siguroj shumicën e nevojshme për qeverisur vetëm. Sipas sistemit proporcional të raundit të parë, ai do duhet fitonte të paktën 45% votave. Tashmë presidenti i Greqisë do t'i jap tre partive më të mëdha 3 ditë kohë për të formuar një koalicion qeverisës, edhe pse Mitsotakis ka pohuar tashmë se nuk do ta ndaj pushtetin me asnjë parti tjetër. Nëse ai drejton që të formojë koalicionin, një qeveri kujdes, nëse ai dështon që të formojë koalicionin, një qeveri kujdestare përkohshme do të betohet dhe vendi do të shkojë drejt raundit të dytë të zgjedhjeve, në fund qershorit ose në fillim të korrikut. Në atë raund, secilës parti do të mjaftonte 37% e votave për të formuar qeverinë e re.